Kryetari i Komitetit të Përhershëm të Dhomës së Përfaqësuesve për Shërbimet e Zbulimit, Mike Turner, po qëndron në Prishtinë pas vizitës së një ditë më parë në Beograd, në një periudhë tensionesh mes palëve lidhur me situatën në verin e Kosovës të banuar me shumicë serbe. Liçvënësi Turner u takua të enter me presidentin e Kosovës, Vjosa Osmani, dhe sipas zyrës së presidentes në takim është diskutuar për sfidat e sigurisë, të cilat mund të cenojnë paqen dhe sigurinë e Kosovës rajon. Në një komunikat të zyrës së presidentes, zonja Osmani citohet të ketë thënë se Kosova ka bërë hapa përmbajtësor në shtensionimin e situatës, ndërsa ka akuzuar Serbinë për veprime destabilizuese në verën e Kosovës nëpërmjet bandave kriminale të dirigjuara nga Beogradi. Presidenti Osmani ka ritheksuar rëndësinë e zbatimit të plotë të gjitha detyrimeve që dalin nga marrëveshja e Brukselit dhe aneksi Ori, thuhet në komunikat. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, i cili të mërkurë në takua me zotin Turner, tha sot se është e vështirë të gjendet një zgjidhje kur autoritetet në Prishtinë kërkojnë arsye për konflikt dhe sulm ndaj vendbanimeve serbe në veri të Kosovës. Ai tha se krijimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe do të zgjidhet e lashët, por sipas tij autoritetet në Kosovë nuk u shkon ndërmend ta formojnë atë. Situata në verin e Kosovës u tensionua nga fundi i muajit maj kur kryetarët e zgjedhjeve të katër komunave me shumicë serbe u përcollën me forca të policisë për në ndërtesat komunale, me kundërshtime të ashpra të banorëve lokal. Që atëherë diplomacia perëndimore është vënë në përpjekje për uljen e tensioneve në veri përmes një plani të Bashkimit Evropian që parashep pezullimin e operacioneve në veri, zhvendosjen e kryetarëve të komunave në zyra alternative dhe shpalljen e zgjedhjeve të parakoshme me pjesëmarrje të pakushtëzuar të serbëve të Kosovës. Autoritetet në Kosovë tashmë kanë përgjysmuar praninë e njësive të policisë në ndërtesat komunale në veri dhe janë duke bërë veprime për të hapur rrugë zgjedhjeve të parakoshme. Kosova është vënë në masa ndëshkuese nga Bashkimi Evropian për mungesë të bashkëndimit lidhur me zhvillimet në veri të vendit. Të hënën, presidenti francez Emmanuel Macron paralajmëroi Kosovën dhe Serbinë se do përballen me pasoja nëse nuk veprojnë me përgjegjësi kundrejt situatës në veri, duke nënvizuar mundësinë e rikthimit të zotimeve për politikat e vizave dhe çështje tjera ekonomike. Muaji shtator mund të jetë periudhë përpjekjesh të reja për uljen e tensioneve në veri dhe rihapjen e diskutimeve për zbatimin e marrëveshjes së Orit, dhe Bashkimi Evropian është vënë në përpjekje për një takim të nivelit të lartë mes palëve. Për zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.